Rita ka zbuluar se cila është ëndra e saj. Ajo ka ëndër të bëhet këngëtare dhe për më tepër të shkelë në skenat më të famshme botërore. Por, si do ta pres bosi ynë legjendar nga Laçi këtë lajm, dhe është ajo e aftë në këtë profesion? Nuk e dim, por e shohim. Alo, po pra po, po që po vi, a në të djathë të në tim, a po e mduke se e gjeta. Djali, përshëndetje. Zënjë si e, si kalove të një? Jam ajo vajza që të kam shkruar, që duhet të bëhem këngëtare. Marvesh, po ti dukesh në fakt me thënë drejten që nga... që ke super zo. E? Dukesh them, dukesh që ke super zo. Edhe ri pa merak. Po ti e di që gjoja më e rëndësishme që ne kemi për të bërë këngëtar. Kush është gjoja më e rëndësishme që duhet kemi për të bërë këngëtar? Zëri. Pirt, pirt, lekët. Janë lekët. Po patë lekët, janë rregull. Po gjithsesi edhe po ta them, gjëja më kryesore që është për të bërë një këngëtar i mirë, pra një këngëtar i mirë që të kesh gjendje, që të kesh emocion, janë euro ne mori me 1.2, që ta dish tash. Ta, mora boni pastaj lafe jo, kolegji preshi. Po po, do të thon ti do mbosh çe këngëtare mua. Po tallesh ti e. Po, po ti ke gjithë këtë zomi, ç'a fol ti? Oh, zot sa lutur jam. Po ç'a bë ti më direkt do merrem. Çka, dëgjoj. Për eurot mos e vrit mendjen fare. Ta bëshim se... euro para pagime thon drejtën që ne të vazhdem këngë. Mos e vrit mendjen. Kam një Franci, këtu! Shut up, maj, shut up. Êshtë shut up. E, të strej, pës fëll! Si kalove? Shht, pës fëll ës ti. As ti pës fëll! Zilda, dhe këtu fëll? Sa je të bës tu të kjo pinguini? Franci, kam, të kam thiru këtu... Stop, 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 pës fëll! Ku shkon më e zatë se unë i erë ti, me zikate? E, si shpejt se ti shkurtova komptrëm, ti si shpejt! Në falë, zikate, se... Ska gjo me të rezi? Ska gjo. E, serja, këtë Viktoria Dresit, u bë mrapa kujtë pjotë më e madhe se bosi, hetë stilpa të para, sa ka notash? Franci, o Franci, gjo për tani, se unë të kam thiru se duat të kam bërë një surpriz, je gati të thërë se që ashtë. O, ropë të botë, a falë zikatë, e? Ska gjo, avasha, avasha, fletë. Shiko, ropë të botë, se s'kam eksperiencë mirë me surprizat e tua, e kuptat, shpetë, dilë te, bro, sa ki po? Surpriza është, gati, e? Do bëhem këngëtare! Sa madhe, rëpë të botë. E lezetë. E lezetë. E, si gatja, rëpë të botërat. E, sorry, sorry. Do bëhet më vërte këngëtare. Se të folë, mërë. O, e që gatë, që ke dhonë me pi, mërë. O, përdo, që këngëtare të bësh ti, mërë. Po ti e këtë Viktoria drejt ty alat ka gjetë sopët e bireku të më ropa për i pëtale, për që këtë Viktoria? O Franci, o për tani se nuk pëtale, me kam së rëzisht, do bëjmë këngëtare dhe jipi një mjero këtë. Kërë producentime që ra fjallë, asë producentimaj. Ty e po producenti? Qa bone vlal, mirë? Se të full, bo. Si? O, ku i qatë dore, o si ka, që producenti, sa lek do kjo? Një mjero si fillim. I to si paradhënje. Po më pardhënje, sa do të... Atërë, si fillim këj mi erë është i bëhet vetëm për këto kongët, për këto gjonat, a më kuptojnë që të bëjmë kongë njerë si fillim, ti marim njerë zoni, vokal, ti kuptojmë karakterin, ku është karakteri, po s'pat karakter ajo në skena si me ja bo, dhe pastaj para pagimi, mrapa pagimi, pastaj nuk është se është na i gjojë rëndësishme. I mi erë këtu, pastaj vetë që ka për dhëmë, diku ke 7.000 erë mund të shkojnë gjithë e gjithë. O ti pëdallë, don't fuck with that me, o pëdallë. O pëdallë, disa të bërë, ta shaj kordën, ta marë kordën, këtoj me gishtë, e që ratë si si kile, o pëdallë. Qa të folë kjo, moj, dëmë ma folë në tretë të cilë. O, zotë një, pa vashme të shi, pa mas folë që të shi, mas folë që të shi, unë jam profesionist të shi. Unë me këtë punë merë, më vla, që e të folë ti e punë. Që, muzikatë? Po muzikatë, vla, unë merë, më orkestrim, jam profesionist.
Profesionist. Jo, kështu që e kam marrë këtëm këtë shkollën, am këptan. Jep ja francë. Pa, ne për them, bra. I kam qef artista, trot. Ska problem fare. Jo, sa për kuriositet, e diti kush e ka bota fina ziqiri, ne e di. Kondicion. Menageri vet e ka bose, që pun kam unë? Se të full, bra. Po, bra, po atë e tajnën, a e diti kush e ka bo? A e diti kush e ka bo? Po, menageri vet se që pun kam unë? Lesh, Erik Loshi, ne e di kush e ka bo? Bërë, këtë, kush e ka bo? Pa i se shbo ala, qënë, leshte. Se të full, marë, këtë burë. O, Franci, Franci, të lutem tani. Jep ja ligët, që kanë këtu të famë shumë të shumë të mundjerë? Të regulona, më këpëton? O, Lizi, ndë këto? A, bashë, bashë, rrë, falim. Shiko jërë, në smedi kjo, rrë, këtë burë. Ska, gjo. Se këshu është kur vjetë tirat për jërë parë. Ga e ato fillimet nuk ka gjë, ajo ka talentin, e duket. Stella i konviktoi, çfarë talenti ka kjo për pesë. Tashi, duhet cik vetëm të mundosh të kuptoj çik atë karakterin, duhet shoh atë si vjen ajo gjendja, ajo gjendja si vjen, mund ta shoh domethën, më kno pak refrenin e kongës si ti ke më qejf, refrenin e kongës. E preferuara ime? Po, të preferuam tatë. Ta këndoj këtu? Aty. Jo, këndoj kë, jo këndoj këtu. Po ti më budale, si mikrofoni, ku të më këtu? Çeto. Po se ma sara derva dhe konviktore, s'ka bësh. Gati. Hajë taka taka, hajë mëse u plaka, menazet e tua, po më qëmënd mua. Hajë taka taka, je gjatë një e të djetë, kur kalona për shëndet, për shëndet, për shëndet, në qytet shka këtë të me. Hajë taka taka, uhu. Hajë mëse u plaka, menazet e tua. E, super, super talent. Talent, nuk kam pak shulloj talenti, talent që të buroj, do më dhej. Ajo që kur kënoj, unë e pashë që kishte gjendje, do më dhej, vite fresh, vite... O sër, o sër, ku, ku e shef talenti, po erë si sërë futbet, si sërë futbet bodrumbër, sërë talenti ka, jo më... E, ke nga bima, bura, ke nga bima, bura, ke nga bima... Sa keni pivo, rë, para se më arë, si usaj fita të rëpë. Sa keni pimë, ku ka talent kjo zikat? E, ke shumë gabim, vla, ke shumë, unë jam profesionista, që unë e pashat e unë e njova, ja pashë zonin si vite gjendja, ajo ishte fresh, ajo vite taka-taka, taka-taka. Në më thënë, ajo, kishte atë feeling, e ke përra si është kërë fuzën bita, aj taka-taka, aj taka-taka, ishte shumë gjendja, vla, imagino t'i fuzën redi që kika ty, bab, që t'vija i basi ta mame, ke përra si është, i fuzën dhe pak swerën e që t'i vija, saj, kjo është multitalent, am këpto, unë e shof vetë, ajo kishte gjendja, vla, kishte... Sër se kena i talent që kushe di që... E, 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 i talent të mamë. E të në drejta. A shef... Se ka zë tush, që ishte me ajo? A shef, si kanë si s'ka talentrë? Lianom, lianom, që ishte me kjo haj taka taka, haj taka taka. S'ka talent. Po që ishte me kjo haj taka taka, se këtër? Po që, o ti budal, mos më full mos të shep, se jetu ma të rru nerva, po bika jera Versace, së rap. A e dimo, përse keni pa muzikë, që me budalet si puna jote, për rap. Po ku janë artistat e mdhej muzikë, për? Tiger Zhegu. Ku janë të, këtë qikatët e mdhej? Recep Hapsir Agisi. Ku janë të, këtë fenomenet, po talenti muzikë shqiptare, qytetare, Sokol Cikaleshi. Sokol Cikaleshi. O Franci! Ku janë gjithë artista? O është futbolist këj fundi? E, të tre, se po ti... Orëm do të bëjtu latë, se të qëjtë atak titrëm. Ashush. Me pinguinat atje. Ashush. Ashush. Qërë në caroni nerva, të rëpë të motrat. Ashush. Të Rëpë të motra. U sa gjendje kishte kjo që atmosfere kishte. Ma thuj qikët rëpë të motra. Atë përqeva? O sa më ka përqe, ma thuj qik, ma thuj. Rëpë të motra. U me i futi qik bas, me i futi qik swear, kësaj si del, ma thuj qik rëpë të motra. Rëpë të motra. Ata thëmë 3-4 herë, rëpë të motra. Po, ma thuj qik 3-4 herë, ma thuj. Rëpë të motra. U të qa gjendje, imagino mos me pas dhe këte qadrën ti me vete. E hes, për rëp, e hes. Veç ma bëdhe e këte rëp të motrat. Na bëj gjohë, na bëj gjohë të vogën. Rëp të motrat, rëp. U qa talenti, u qa talenti. U qa vje pisen rëp të bëj rëp. Po na bëj një pjesë vogël, i strofë të vogël, ta shop pak. Rëp të motrat, erdi bosi galasi. Me rejtë full lëpë shumë krejtë gotës ati knasi. Rëp të motrat, erdë bosi galasi. Me rejtës full up, shërë kërë gotësa t'i knasi. Rëp të motrat, erdë bosi galasi. Me rejtës full up, shërë gotësa t'i knasi. Sa gjendje kishtë, o sa gjendje. Ajë taka taka, uhu, ajë nëse u plaka.